Përshëndetje Shqipe, a je si je? Në videon e sotme do t'i prezentoj 7 aksidente me Aviona. Nëse doni më shumë video, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të klikoni zilën. Rasti në vendin e 7 ndodhi në Amerikë me 2 shkor 2013. Në këtë avion ishin Jonathan Fielding me gruan, nënën e gruas, bebën e tyre 7 muaj dhe piloti të cilin e ka mek. Pas disa minutash fluturimi, piloti njofton që karburatori i avionit është ngrirë dhe që duhet bëjë një zbritje urgjentisht. All right, we're gonna land the field right here. Is everybody okay? Yeah, I'm okay. I'm not Jacob, you fine. Okay. Got your seatbelt? Okay, well, we have just survived a crash landing. Zbritja ishte brutale, por fatmirësisht pasagerët presun vetëm lëndime të lehta. And I'm still recording. I'm really sorry about this. I'm sorry. I feel bad too. Boy. It's I'm really sorry about your plane. Are you okay? No. Yeah. Hold out, please. Yes. Absolutely. Kara, are you okay? Yeah. You gonna ever fly again? Yeah. I knew that we'd be fine. Jonathan. I didn't expect that. Rasti në vendin e 6 ndodhi prapë në Amerikë, me 9 gosh 2012. Në këtë video kemi pilotin dhe 3 pasagerë. Nuk dihet se për çfarë arsye avioni humbi shpejtësinë, por supozohet se ishte faji i temperaturës shumë të lartë. I vetmi që pësoj lëndime ishte piloti, i cili tha i brinjët dhe pësoj lëndime të rënda në fytyrë. Duket shumë e pabesueshme mënyra se si shpëtuan pasagerët vetëm me lëndime të lehta. Në vendin e 5 kemi një ngjarje që ndodhi në 10 orë 2013 në Hawaii. Pasi që piloti njoftoi pasagerët që avioni dorëzohet, njëri prej tyre nxorri kamerën për ta filmuar rastin. Those passengers don't know it yet, but they are seconds away from experiencing the worst fear of every air traveler. Suddenly, the alarm sounds. The plane is going down, spiraling into the ocean. Avioni rrëzohet në det dhe pasagerët përpiqen të dalin. A mad scramble as water fills the inside of the plane. Survivors going for the exits. Clinging to anything they can get their hands on. Në avion ishin gjithsej 9 pasagerë. 8 mbijetun, por një grup vdeki pasi pësoj një sulm në zemër. Rasti në vendin e 4 ndodhi me 20 dhjetor 2016 në Kolombi.
Një Boeing 727 nuk arrinte të ngritet në ajër. Në fund të pistës, avioni u përplas me një rjetë, dhe pasi që rrezikoi të vret disa shikues, u përplas edhe me një pemë. No, nosotros le consumimos combustible para que cuando se caiga no es joda. Te tocó, marica. Uy, se volteó, se cayó. Megjithatë avioni arriti të flutëroj, por për shkak të dëmtimeve të rënda, ai rrëzohet pak kilometra më larg. Uy, Dios mío. Uy, parece una mentira esta mierda, hermano. Vamos para allá, vamos para allá, vamos para allá. No, marica, ¿para dónde? No te metes un horcado para la gente, ¿no? Uy, se cayó ese avión, mano. Se cayó ese avión, Dios mío. ¡Ya vamos, ya vamos! Tranquilo, bien. Tranquilo, jefe. Tranquilo, bien. ¡Ey! ¡Venga, la ayuda! ¡Auxilio! Acá. Otra parte. Bien, Sosito, bien la vaina, bien. Tranquilo. Y los demás, Vamos a ver. los de la tripulación en la cabina, no sé dónde quedan. La cabina. Fatmirësisht ky avion ishte vetëm për transport mondrash dhe kishte vetëm 6 anëtar të ekipazhit. Por 5 prej tyre humbën jetën, vetëm një shpëtoi. Tranquilo, Sosito. Tranquilo que ya llegamos. Rasti në vendin e tretë ndodhi me 29 dhjetor 2011 në aeroportin internacional Vnukovo në Moskë të Rusisë. Avioni përplasët poshtë autostradës që shkon përgjatë aeroportit, pasi që nuk arriti të ndalet në pistë. Fatmirësisht edhe në këtë rast nuk ishte pasagjer, përveç ekipazhit. 2 pilot, një mekanik dhe një stewardess vdesin me një herë, dhe 4 anëtar të ekipazhit lëndohen rënd. Mirë po vetëm 3 mbijetojnë, pasi që një tjetër stewardess vdes në spital një ditë më vonë. Në vendin e dytë kemi një ngjarje që ndodhi me 4 shkor 2015 në Taiwan. 2 minuta pasi që avioni u ngrit në qiell, ndodhi një problem me motorin e djathit i cili u nal, dhe piloti e nali gabimisht edhe motorin e majt. Ajo përpiq që të mos përplaset me ndonjë ndërtesë dhe dirigjoi avionin drejt një lumi, por fatkeqësisht ajo përplas me një taksi dhe i lëndoi 2 pasagerët. Ditching into the Keelung River below. 58 passengers and crew were on board the flight. Në avion ishin gjithsej 58 persona, 43 prej tyre vdesën dhe 15 shpëtuan. Padyshim që edhe këta kishin vdekur nëse avioni ishte përplas me ndonjë ndërtesë. And the dramatic rescue scenes played out on live TV. Dhe për ta përfunduar këtë video, kemi sulmin terrorist në 19 shtatorit 2001 në New York të Amerikës. Antarët e organizatës terroriste Al-Qaida rrëmbyn 4 aviona, i përplasën 2 kundër kulluve binjake dhe 1 kundër Pentagonit. Avioni 409 të shtëpinë e bardhë, për fatmirësisht plani dështoi. Terroristët shkatruan qendrën botërore të tregtisë në New York dhe dëmtuan rënd Pentagonin në Washington. This is as close as we can get to the base of the World Trade Center. You can see the firemen assembled here, the police officers, FBI agents, and you can see the 2 towers. A huge explosion now raining debris on all of us. We better get out of the way! Në këtë sulm, 2977 persona u vranë. Kjo ishte e tëra për këtë video. Nëse të ka pëlqyer mos harro të bësh like. Faleminderit që shikove Top Shqip dhe mirëmbëjtje.
Thank you.